Gjatë natës në territorin e qarkut të Korçës ka pasur reshje shiu me intensitet të ulët deri mesatar, të cilat janë shoqëruar me erë të fortë e përjetoi kanë shkaktuar probleme në linjat e furnizimit me energji elektrike, por për më shumë detaje do t'i dëmi tani me gazetarin ton Gjensil Shkëmbi. Gjensil, mirëmëngjes. Si paraqitet situata në Korçë? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Esmeralda, në fakt nuk e di nëse mund të arrihet shihet nëpërmjet kamerës, por ky është efekti i erës së ftohtë këtë mëngjes në Korçë. Është pema e parë në fakt e cila është kulur nga era e fortë, ndërkohë që pikërisht kjo erë ka sjellë probleme edhe avari me energjinë elektrike në shumë fshatra të gjithë juglindjes, kështu ka probleme në bashkinë e Pustecit, ka probleme në Miras, në Progër, në bashkinë e Vollit, ka probleme në njësinë asociative të Vithkuqit, ka probleme në Leskovik të bashkisë së Kolonjës, ka probleme në zonën e Gorës, edhe në Pirë të bashkisë Maliqit, ka edhe probleme në zonën e Mokrës në Pogradec. Si shihet në fakt edhe nga kamera në lidhje të drejtë për drejtë, era është e edhe fort, në fakt ditën e djeshme ka patur probleme, në fakt ka patur reshje të dendura shiu gjatë mbrëmjes, por pa shkaktuar probleme në qarkullimin rrugor, pra gjithë ata cilët duan të vinë nga Tirana drejt Korçës, gjithë rrugët nacionale, por edhe dytësore janë pa probleme, ndërkohë që problematike theksuar paraqitet për sa i përket energjisë elektrike në më tepër se 30 apo 40 fshatra, kryesisht në zonat malore të Pogradecit, të Devollit, pra kryesisht zona e Mokrës, por po ashtu edhe në fshatra të cilat Euronews Albania i ka vizituar her pas here, bëhet fjala për fshatin e Panaritit, të Shtyllës e të tjera. Kjo në fakt është situata e cila paraqitet momentalisht, ka patur një në fakt një reagim zyrtar edhe nga prefektura e qarkut Korçës, cilët shprehen se ekipet e punës të OSHE-s, por po ashtu edhe të agjencisë elektrike janë në teren për të, le të themi, për të bërë edhe rregullimin, por siç të paktën edhe mund të shihet nëpërmjet kamerës, duket që do të jetë vështirë pasi normalisht edhe era vjen të jetë fort. Po. Sa i përket mungesës së energjisë elektrike, është i përkohshëm apo ka kohë të gjatë që këto fshatra janë pa energji, nuk e di nëse janë marrë masa për rikthimin e energjisë elektrike, çfarë informacione shka? Esmeralda, në qofë se e kujtoni vitin e kaluar, Devolli, po thuaj se i gjithë rethi Devollit ka ngelur paktën 5 ditë pa energji elektrike, por po ashtu edhe pa ujë. Është një rjetë elektrik i amortizuar, jo vetëm në Devoll, por po ashtu edhe në zonat tjera, pra duke eliminuar kështu qytetet dhe qëndrat e qyteteve, të cilat duam apo ne nuk duam janë prekur kështu edhe nga rilindja urbane, është bërë edhe ndryshimi i rjetëve elektrike, ndërkohë që zonat malore, fshatrat, kryesisht Devoll, Pogradec, sepse normalisht zona e Mokrës, zona e Thepisur, por po ashtu edhe Devoll, me Progrin, me Mirasin, edhe në fakt edhe Kolonja me zonën e Leskovikut, edhe zonat malore, janë rjetë elektrike të cilat janë të dëmtuara, rjetë elektrike të cilat janë ndërtuar qysh në kohën e sistemit të dikurshëm, e sistemit komunist, ku thjesht her pas here mund të ketë patur rregullime tek tu, por ndërkohë që nuk ka pasur asnjëherë ndërhyrje të her pas hershme ku të bëhet pothuajse ai gjithë ndryshimi i rjetit elektrik për të mos u përsëritur këto situata. Në fakt ne urojmë që të mos ketë të njëjtë përsëritet e njëta situatën dhe vol pasi vitin e kaluar në fakt ka qenë një situatë emergjence, ndërkohë që ashtu siç shihet në fakt edhe era bën punën e saj, kështu që probleme në fakt bile që të ketë të paktën këto 2-3 ditë derisa në fakt të krijohen në fakt edhe të përfundojnë punimet nga OSHE-ja dhe Agjencia Elektrike. Po. Mirë, faleminderit Agjencia.